fakti që thot nuk isha ku shkoja dhe u detyrova të dorëzohem, edhe për shkak të një presioni, mos haro, kanë qenë dronët që kanë lëvizur në territor, u hap fjalë që janë vendosur snajperat dhe vendosja e kësaj pati ndikim i cili mund të ndikonte tek paniku që aty mund t'i krijojë. Po thoni që policia ka bërë punën mirë në rastin konkret. Unë e vlerësoj punën e policisë. Sigurisht negocioj. Po dhe që negocioj, patjetër se duhet të negocosh. Në rastet kur ti nuk ke mundësi ta gjesh dhe koha mund të ishte në disfavor, sepse mendoni sikur të kishe kaluar 2 perimetra dhe personi mos gjendesh. E di kur do të thojë ndështim punës policisë. Do të thojë kur sikur kjo video që ishte bërë, të ishte hedhur dhe thotë ja ku jam, unë jus më kapri. Atë mund thoni, po nëse është një video ndar nga ata, është për ndar, për publikun, nuk është pjesë që ka dështuar policia. Është një video e bërë nga ata në mbështetje për të personit tyre. Por ajo që është shumë e rëndësishme, unë theksoj, është aty ajo që të bën përshtypje është fakti që ai është i qetë, është i veshur mirë, është i trajtuar mirë, nuk të vjen si njëri që ka 48 orë pa ushqim. Pra kjo tregon dhe nuk e preshton pjesën që ai ka qenë i strehuar. Po ka qenë i strehuar. Logjika dhe interpretimi i pamjes. Po mendo 48 orë, rri njëri që ka qenë kanal. Rri 24 orë në divan, nuk po themi ti je në kanal. Po 24 orë rrin në divan, rrin divan e provoje në gjendje do të dukesh nga fytyrat, nga rrathët që të krijohen, pamësisht moshë re, po i janë të dukshme. Po themi ajo lloj jete nën stres, nën presion, nën frikën që punojësi policisë mund të më godasin, mund të goditë, mund të kem snajper, mund të më vrasin, sepse është panik, do të mendosh në momentin që ti ke bërë një vepër penale dhe janë panikur gjithë forca policie, ti ke jenë nën rrethim. Por mendoj që ka qenë, por ajo që është shumë e rëndësishme tani është që duhet gjendë arma krimit. Qëse nuk gjejmë armën e krimit, si do të gjykojmë? Sepse janë gjurmët në të. Ka qelluar ky, ka qelluar dikush tjetër nga makina? E pranoi, jo, ai e pranoi. Po janë pamje fëmijë. Ai ka pranuar patjetër. E ka pranuar dhe ama që ai është autori. Por dhe arma e krimit është shumë e rëndësishme, e ka pranuar pa u penduar, në fakt. Çiko, arma ka disa gjëra të cilat duhet bëhet ekspertizë armës. Janë gjurmët, pamërsisht se ai thotë, ai nëse mund ta mohoi për shkak të deklaratës. Thashë, thash kështu, nuk është kështu. Si do themi? Sa ka ndodhur që janë kthyer deklaratat apo? Prandaj ti duhet ta vërtosh në mënyrë shkencore që arma është e përdorur nga ai. Edhe dyta, kjo armë duhet të bëhet ekspertizë për të parë, a është përdorur vend tjetër kjo armë? A mund të kemi vepra penale të tjera të kryer me këtë armë, të cilën ai kishte me vete dhe e përdori për vrasje? Pra janë gjithë këto që duhet plotësojnë, atë që themi dosje hetimi, para se të shkosh në një proces pastaj për të ngritur dhe akuzën finale lidhur me autorin e dyshuar apo autorin e vrasjes së policit. Fake.